Kanë kaluar 4 ditë që nga zbulimi i afër 3.5 milion eurove në portin e Durrësit, dhe prokuroria dhe policia e shtetit po vijojnë hetimet për të ndërtuar dinamikën e plotë të kësaj ngjarje. Sipas zbulimeve, i vetmi nga të arrestuarit që deri tani ka folur për anëtarët e grupeve hetimore është shoferi i kamionit 61 vjeçari Agim Çeka, i cili mësohet se u ka pohuar hetuesve se sasia parave ka qenë destinuar për dy personat, të cilët aktualisht janë shpallur në kërkim nga autoritetet. Por gjithashtu mësohet se gjatë dhënjes së dëshmisë, ai ka pohuar se nuk ka ditur se cila ishte sasia parave që ndodheshin në makina. Në dëshminë e tij, ai ka pohuar se automjetet i kishte marrë në Belgjikë. Deri tani lidhur me hetimet që janë kryer për zbardhjen e tentativës për kontrabandimin e një sasie parash prej afër 3.5 milionë eurove, autoritetet kanë ndaluar 4 persona, ndërkohë që dy shtetës të tjera janë shpallur në kërkim. Ndaj këtyre personave është formuluar akuza për pastrimin të produkteve nga veprat e ndryshme kriminale, falsifikimi të monedhave dhe prodhimi dhe arbajtja pa leje. Në pranga ka dhënë shtetës si Takim Çeka 61 vjeç nga Durrësi dhe Edi Lika 41 vjeç, Klevi Lika 21 vjeç dhe Alban Molla Ymeri 40 vjeç dhe 3 nga Tirana. Sasia parave u zbulua të dielën në portin e Durrësit, kur nga tragjeti linjës Ankora-Durrës zbriti një autotren i cili transportonte autovetura të importuara për të shitur në tregun vendas. Në fakt, dy shtetësit e shpallur në kërkim dyshohet se janë porositësit e autoveturave. Në dy nga autoveturat e importuara u gjetën 4 thasë të mbushur me afërsisht 3.5 milion euro.